Ky është edhe vendi i aksidentit ku humbi jetën 18 vjeçari Kristi Panajoti. Pikërisht në këtë rrugë, automjeti tip BMW X6 ka ardhur nga drejtimi i Vlorës në drejtim të Ujë të Ftohtë. Dhe në këtë kanal të hapur në aksin rrugor Vlorë-Ujë të Ftohtë ka rënë brenda ku si pasoj ka humbur jetën 18 vjeçari i cili ishte pasager, si dhe është plagosur drejtuesi i këtij mjeti. Siç e shikoni, ka ende shenja dhe pjesë të makinës të BMW-s brenda në ujë, ku duket edhe vendi ku është përplasur automjeti tip BMW X6. Vrasus. Shtet mafios, vrasus. Do të bëjmë varrimin, e mbas varrimit do të takohemi me përgjegjësit. Do të shkojnë në burg gjithë. Kriminela. Familjarët shprehen se firma e cila po kryen këto punime duhet të kishte marrë masa dhe duhet të kishte një sinjalistik për të krijuar siguri më të madhe. Kanë rënë makina brenda. Pa sinjalistik, pa asgjë. Ne do shkojmë aty tani, do shkojmë në dërmi për varrimin. Edhe do ndalojmë te rruga, që t'i tregojmë opinionit publik edhe të gjithëve se ku ka rënë makina. Domethënë, është një vrym në mes të rrugës. Nuk është kanal anësor. S'kishte asnjë sinjalistik aty. S'kishte asnjë sinjalistik asgjë, vetëm balt edhe një grop gjysmë me ujë, 4 metra të thellë. Policia e shtetit mbaj përgjegjësi të madhe. I bëj apel prokurorisë dhe policisë së shtetit. Para 2 orësh tentoi që të ishte fajin viktimës i cili gjeti vdekjen këtu në autostradë. Nuk mund të them gjë tjetër përveç se turp për policinë e shtetit, që do të hedhë balt mbi të vërtetën. Kjo është e vërteta. Nga ana e saj, policia e Vlorës ndryshon nga njoftimi i parë ku njoftonte se makina ra në një kanal. Në një tjetër njoftim lidhur me këtë aksident ku humbi jetën një 17 vjeçar, ndërsa mbeti plagosur dhe drejtues i mjetit, bën të ditur fillimin e hetimeve ndaj kompanisë që po kryen punimet në rrugën ku ndodhi aksidenti. Sipas policisë së Vlorës, rreth kësaj ngjarje po zhvillohet një hetim i plotë dhe gjithë përfshirës, ndërsa ekspertët do të përcaktojnë përfundimisht shkaqet e aksidentit. Aktualisht, policia i ka referuar çështjen prokurorisë në ngarkim të firmës që kryen punimet, ndërsa do të procedohet dhe drejtuesi i mjetit.